Diablo fue que Moss era un ley convertido de tía de tierra me dejó de del ya estás manejar. Edo como estú, edo como estú en Gambrofa de Dantuare. Same Kurteshi, i akuzuar për sulm në zyret e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka dhënë mbrojtjen e tij në gjykatën e Prishtinës më 23 prill 2024. Kurteshi ka rrëfyer para gjykatës si erdhi deri tek përplasja verbale e më pas konflikti fizik me personin i cili sipas tij nuk kishte vendosur maskën në kohë pandemie. Sipas prokurorisë, rasti ka ndodhur në gushtin e vitit 2021. Ka pas një ndjeje të auditit, komitetit të auditit, në ora 10. Unë jam kryesues i komitetit të auditit në TÇZ. Në kam marrë një ndjeje. Dera ime e zyrës sime është përballë derës hyjnës korridorit prej kulturës se është një zyrë personi. Unë kam hyrë edhe ty hynë zyrën time, edhe duke hynë zyrën time, kam dëgju të aparatit papës, një person, edhe e kam parë një person pa maskë. Unë nuk e kum njërë. Vetëm e kum pyrë, djallo, ku e ke maskë? Kjo ka qenë pyrë djallë. Edhe herën e parë nuk është përgjithë. Herën e dytë, i të më thonë, djallo, ose vendose maskën, ose ti jashtë. Një kërkesë për rëtonë kërë pëtëshën nga prejo njërës në vitë e prej pandemisë. Edhe përgjithja ka qenë e vetëme. As se vendosi, as da jashtë. Edhe atër, unë i këmë bërti, edhe këtire tjere me dëgju, ti dhe jashtë tash, me njëherë. Edhe e kam hopë dherë në dyrës time, e kam lënë qampën, këtë qampën e mbaj me vetë, sepse i bëj dokumentet, e kam lënë zyrën time, edhe e kam shtu, e të më shty nga mrapa të dëmtuarin. E kam shty nga mrapa e kam afu dherë të dherë. Nuk ka rezistu, asë një fjallë nuk i ka po. Asë se kom shtu me forcë, asë si kom shtu. Ishe në me. Edhe kam afru derit e dera e damës. E vetë një rëte, po unë e kam bëti me dizua dhe kje. E me me rëte. Nuk ka këtë në hymë pa maska. Që në kam bëti, që në dizua dhe kje. Kretë kjo, që e përshu të une, ka një ma pak se një. E konsiderat e që i ka një përdojnë forcë fizike, duke shtyrë një postar të cili... Jo, nëse që kjo është përdërin forcë. Atër po. Nëse që kjo është përdërin forcë. Ja, da ju, ja. Së qaroni një fjalli moja që ta kuptoj njësë, se mendoj se ka qenë regull që shka bërë mos. Në kërë është më sugjeru mu s'ka përë. Po që shjo, na jemi parë barabarë. Në që jemi parë barabarë. Akt akuza ndaj tij ishte ngrit më 20 dhjetor 2021 për sulm brenda zyreve të KÇZ-s. Më 11 mars 2023 Kurteshi nuk kishte pranuar fajsinë për këtë vepër penale. Për këtë rast kishte pasur përpjekje që zgjidhja të bëhet përmes procedurës së ndërmjetësimit, por që kishte rezultuar e pasuksesshme. Për ngjarjen e ndodhur më 25 gusht 2021, versionin e tyre e kanë dhënë edhe dy dëshmitar, të cilët ishin prezant në seancën gjyqësore të mbajtur më 23 prill 2024. Kastriot Mustafa dhe Shkëm Krasniqi pohuan të kenë parë kontaktin fizik që Kurteshi ka pasur me të dëmtuarin Anton Berisha.